Autorité de rrugor shqiptar ka zgjedhur rrjetin social Facebook për të lajmëruar drejtuesit të automjeteve mbi punimet që po kryen në segmentin rrugor mbi kalimin i Shkozetit, mbi kalimin Plepa. Që nga dita e djeshme sipas ARSH po riparohet ndriçimi i cili në këtë segment është jashtë funksionit. Duke qenë se trafiku është shumë i ngjeshur, sidomos gjatë muajit gusht, është marrë vendimi që punimet të kryen vetëm natën për të shmangur trafikun dhe bllokimin e rrugës. Sipas një uftimi zyrtar, bëhet më dije se punimet do të kryen nga ora 22 e mbrëmjes deri në 6 të mëngjesit. Ky vendim ka ardhur me qëllim rritjen e sigurisë rrugore, duke qenë se ky segment ka qenë gjithmonë i rrezikshëm për shkak të mungesës së ndriçimit. ARSH ka njoftuar se këto punime do të kryen në mënyrë të sigurt dhe cilësore, pa u bërë pengesë për trafikun. Sipas Autoritetit Rrugor Shqiptar, është e domosdoshme që korsia shpejtësisë e drejtimit Shkozet-Plepa dhe Plepa-Shkozet të bllokohet duke vendosur të gjithë sinjalistikën informuese dhe paralajmëruese në përputhje të plotë me manualin e sinjalizimit rrugor. Sipas grafikut, është parashikuar që punimet të përfundojnë brenda një afati 20 ditor. Ato kanë nisur ditën e djeshme për të përfunduar në datën 11 shtator.